Të duar të gjithë që na ndërtojnë, të para një përgjigje. Mirëmbrëma dhe përshëndetje mi nderuar. Mirëmbrëma, mirë banditë mi dashur. Mirëmbrëma o rrugaç, mirëmbrëma o kriminal, mirëmbrëma o ç'të them unë. Ha, ç'të kuptoj, çan dera. Si po kjo është dialog normal, doktor? Në televizion, në parlament, në fund të fundit. Është një dialog normal, është një dialog normal, doktor. Mirëmbrëma o kry legjeni mi dashur. Ti ke thënë sa themi ti morave, më thuaj mua. Ku ja thën? Sa themi ze? Ja, shikon që ju ngrenove ti në fjalor. Se kjo Të fjallë, të nga kishtë thë rrugës, dhe të vdekja në ndanën e të dyve. A të parish, ma tha në televizion, ma thot në parlament sa më tepër, dhe është normal, është që që dhe ta një. Jo, pa një kur një është më shka shatë thë. Një mbrëma, o! O që ju a, të nga kishtë më një. Po e gjithë, sot jam i lumë dhe Verina. Sot është i lumë dhe. Mos me mesë, sot jam i lumë dhe Verina, sot kom një harre të brëndshme. Ne nuk e keni derë, më në fund problemi i vitën për shqiptarët u zgjith. Si u zgjith? U zgjith, u zgjith.